dy kryetar bashkisë simulojnë gati 50% të bregdetit shqiptar. Po. Dhe kryetari bashkisë Leli është e ka jetuar së bashku me mua shpreh interesin nga të gjithë kompanitë të mëdha të botës për të investuar në Vlorë. A ka gjë konkrete? Gjitha. Konkrete po them ka 9 aplikime. Se ku ka 92-shin kanë ardhur. Por 9 aplikime kam unë për hotelet, mbasi ne të miratojmë të gjithë praktikën, sado miratojnë hotelet me pesyë, janë të parë që jo të gjitha mund ta marrin. Por ama disa prej tyre është e sigurt që do marrin statusin e investitorëve strategjik. Po bëjmë klasifikimin dhe jemi vetë në investuesi se për jemi klasifikimi që ke të dy. Tak zero për infrastrukturë. Tak zero për infrastrukturë. Po që është 8%. I bie që në investim strategjik 50 milionë euro për shembull, i bie 8% i thon rreth 70 milionë euro, që me këto para ne paguajmë brendin. Një sekond pra, po pse ka interes pra? Jo, ka interes një sekond, se po, duke qenë kjo taks e ulur infrastrukturë zero, ne kemi mundësi të pagojmë brendin. Dhe prandaj logjika e lidhjes, jo të nuk shkon investim, nuk shkon statusi vetëm te investitori strategjik, por statusi shkon te investitori strategjik dhe operatori strategjik. Pra kemi nevojë që në Shqipëri operatorë që luajnë me rregulloje të paktën. Por investitorë që janë të lidhur me opera